Na prije snimiš mi tada. Lezër më të rëndëruara, jemi bashkë, si shtë në shikoni në gjithë, Pysniu vjen nga Tetova. Në fakt, jeton prej 20 ca vjetësh, kjo nga ka emocionuar në Zvicër. Në fakt, për çfarë vjen? Jemi në Durrës, jemi afër plazhit. Jemi afër detit. Për çfarë nga Pysniu? Nga Tetova ka bërë gjithë atë rrugë, pastaj ka 20 ca vjetë që jeton në Zvicër, a arë të gjithë më të rrugë. Ka arë të bërë një vepër shumë bëmirëse. Ka arë në fakt në shpinë e ti, për të nga të reguar neve se ka bërë një njëtë madhë, një qëllim të madhë. Te shpi që ju do të shikoni në këto qaste, Pysniu e ka bërë njëtë me shpirt, a i bashkëshorti e ti, familja e ti, ti adhurojë një familje jetime të varfër, që edhe ato të gëzoj. 20 e ca vjetë Pysniu, Zotit begatrofët në Zvicër, se arove poshit të rjo. Dhe ke bërë njëtë që këte shpi, ti ti adhurojë një familje. Një vedëm në e të rego pak, edhe kam dajnë me gjithë, lezër dhe motra që nga ndjekin. Kjo është pjesa kuzhinës. Po. Kjo është balkoni, në cili që e ka të gjë i madhë në duhet të përbuk. Lezër motra ndërruar, kjo është shtëpia që Pysniu ka dhuruar për i familje të varfër. Amanet i jonë, do t'jetë vetëm lyrja pa tinimi mobilimi. Sa po këtë bëhet punë ditësh, takzoj familje jetimësh, takzoj familje varfër. Jemi bashkë me sidin të emocionuar. Dhe gjithmonë e themi dhe na përforcuat gjithmonë edhe më shumë që herojnë të mërtetësit janë ato që dhurojnë dhe dhurojnë gjërat mëdha, siç është një shtëpi për të lehtësuar hallet e një familje jetime. Gjërat mëdha, po. E di që ajo është nisi, për ty është gjë e madhe, se të ke fundit, po të mos ishte s'do e kishe blejt këtë shtëpi. Ti e ke morë me mendimin që do vishe vetë, do egzoshe vetë, do bashkë pushime me familjen, pra relativisht nuk ka qenë gjë e vogël për ty. Po përfituro sa herë më e madhe është kjo gjë për ata që do futen dhe do jetojnë këtu, ajo familje me jetim. Që në probabilitet o janë me qera o s'kanë qati për një kohë, se që në nëllim për gjithësi këto raset e rëndës. Kjo që gjithmonë me në qëfar gëzimit, qëfar gjënët e rëndë dhe të madhe emocionalisht i gëdhurua se familje që do hynë njësër mas njësër të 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 Zoti ju dashur timbër e shëndet. Bëni një punë jashtëzakonshme. Faleminderit shumë. Faleminderit ty. Dhe i shqiptar që jeton në Zvicër për 40 vjetë është dëroj për një familje me jetim të varfër në Shqipëri, kjo nuk mund t'a bëjë vetë i patriot e i zemër madh. Zoti që përbleft. Faleminderit. Kjo është pra vlezër motra të nderuara, shumë shpejt do të mobilohet shtëpia dhe ju do ta ndiqni nga fillimi deri në fund. Një familje me jetim të varfër do të takzojnë këtë shtëpi, edhe duke gëzuar jetimi ka gëzuar Shqiptaria. Zoti ju shpërbleft. Jusni, Zoti ju shpërbleft. Faleminderit. Edhe ju Zoti ju urojë. Faleminderit.